Djali Maçot. Pufja! Gecko! Let's go into the night so they can save the day. Who are these heroes to show you the way? PJ Masks for the PJ Masks. PJ Masks for the PJ Masks. 'Cause bedtime is the right time to fight crime. I can't think of a rhyme. PJ Masks for the PJ Masks. PJ Masks for the PJ Masks. PJ Masks! Fuqia e piratëve. Pirati robot. Fabrika fluturuese dhe gjithë veglat e saj janë gati për t'i marrë ne. Kur të them unë, Ninjalino. Sulmoni kur... Hey, daloni, akoma nuk ua kam dhënë sinjalin. Mjeshtër, mëngjesi është gati. Patate të mbetura sërisht, një gjeni si unë duhet të ketë një shef të hajrit. Fatmirësisht, kam një tru që ka fuqi ta krijoj atë. Libër gatimi, rase, spatull, një pul dhe disa përbërës të tjerë. Tani. E përsosur. Pushtojeni anije. Libër gatimi, rase, spatull, një pul dhe disa përbërës të tjerë. Tani. E përsosur. Pushtojeni anije. Mos e prek atë, do ta thyesh. Çfarë bëre kështu? Kriuri, disqet e mia të ngurta. Jam unë, pirati robot. Sa jeni të gatin për para se tam. Aha, hileqar. Nuk mund të kisha thënë më mirë se kaq. Piratët robot, po zbatojmë komanda. Do të bëjmë një bisedë serioze për këtë më vonë. Ktheuni këtu! Kam harruar parashutën! Ktheuni këtu! Tani, nëse ju të dy nuk silleni mirë. Wow! Ej, ninja i natës, ti më shkatrove shefin. Taka, shtoni gjatë dhe përzjeni sa të zbutet. Këtë drejt, hileqar. Do t'u tregojmë madhruesve të tokës çfarë mund të bëjë një pirat robot. Hidhni spiracan. A je nervoz, Greg? Unë, i nervozuar, kam lindur për të luajtur rolin e piratit në dramën e shkollës. E bëra vetë tharin e argjendit dhe të arit. Shiko! Wow! I'm the king of the waves! My name's Pirate Greg, the scurviest rascal that'll ever be. I sail after treasure on the wide open sea. Po, jepi kapiteni Greg. Nuk jam e sigurt nëse ti do të jesh mistret, Greg. O jo, unë jam nga ta piratët e mirë. Hey, ku është duk, thesari? Më vjen keq, fëmi, është zhdukur. Kutia dhe gjithë argjendi dhe ari i bërë në shtëpi. Ka mbetur vetëm kjo. Më vjen keq, fëmi. Nuk mund të luajmë dramën pa atë thesar. Do ta gjejon. Unë jam pirati më i mirë në qytet. Heronj me pijame, bërtisti jo ho ho. Drejt natës, ne vim. Nata në këtë qytet dhe një grup si patrëmbur me heronj është gati të përballet me ligësinë e urryer për të ndaluar ata. Po! Gregu bëhet Gecko! Po! Connori bëhet Djali Maçot. Amaya bëhet Ufe! Heronj me pijame! Forca!
cili është ai pirat që rrezon thesarin e tij? Mund ta pyesësh vet, Gecko. Shiko. Hileqar, është një vend i përsosur për të shkarkuar thesarin ton. Dorëzo ti qendeti i kripur. Ti zhdukim të huajt, hileqar. Rifni vezët! Mos e ki merak. Kush je ti? Unë jam pirati robot, pirati më i poshtë në të gjithë qytetin. Nuk mund të jesh një pirat i vërtet. Mos e harro që je hero, po ashtu edhe një pirat, Gecko. Unë jam një hero pirat. Gecko! E quan veten pirat? Ishte thjesht me fat. Duhet të zbuloj më shumë për këtë piratin robot. Roboti me pijame, po vim tek ty. Tani po u gati për luft, hileqar. Do të shkojmë pas tyre. Rotulloni petullat! Kaka! Ai pushtoi fabrikën fluturuese dhe mundi Romeon dhe Ninjën e natës. Ai po që është një pirat. Unë i kam kapur me qindra herë. E ka krijuar Romeo dhe ai mund ta di si të përballemi te avioni i bufes. Kape arën e kokosit! Po përpiqem. Oh. Të keqen e qarqeve. Ja ku është porta. Unë duhet të kap fluturuesin e kuq. Ja ku është. Ndalo aty ku jeti kërcënim pirati. Unë të sfidoj ty në një betejë këngësh. Fituesi do të marrë thesarin. I'm the king of the waves. My name's Pirate Gecko, the scurviest rascal that... Ai nuk di as të rimoj, hileqar. I'm a bucket of bolts, and my name's Pirate Robot. I'm made out of metal, but a pirate that's me, with a turn of a cog and a spin of a spinner. I sail after treasure on the wide open sea. Jo, keq, por ti se bën dot këtë. Më mund tani. Ai pirati më vodhi avionin. E pa drejt, ne po bënim një betejë piratësh këtu. Ky ishull do t'jetë imi. Po vi në breg. Aha! Shoku prej silikoni. Mbaje këtë. Ka fore në laptop. Ky thesari është i fshehur mirë. Wow! Jo, ho, ho! Dhe një shishe me vaj motori. Është tanije. Po sa mirë që qënke në rregull roboti me pijame. Oh jo! Ai pirati më ka vjedhur edhe thesarin. Nuk do lejojmë në asnjë mënyrë të vjedhë edhe bazën. Mund të më çosh atje lart? Me një herë. Mos harro, nuk ka sfida ose këngë këtë herë, Gecko, po përpiqemi ta kapim. Jo të vërtetojmë kush është pirati më i mirë. Super kapja e hardhucës. Aha! Është tania e kapiten Romeos dhe admiral Ninjas. Le ta dërgojmë te fundi i oqeanit. Quajmë me të gjitha gjylet. Wow! Je gati për shfaqjen e fundit të piratëve? Nuk është koha e dur për mburje. Unë jam në mes të një betejë detale. I'm the king of the waves, Pirate Gecko is my name, and dancing is my game. Hey, unë bëra një rim. Wow! Këngë me gjuajt e lazeri, a thua se kjo s'është mjaftueshë me keqe. Wow! Ha! Më në fund i lirë. Po! Ha ha ha! As pak për të qeshur. Me rrotullimin e hallkës dhe kthimin e Chelsea, lundroj pas thesarit në detin e pamar. Wow! Po,
E se, unë jam pirati më i mirë në qytet. Po me iki qarqet e mia! Gecko! E mund atë. Dhe tani ne duhet ta shpëtojmë. Ai po fluturon në hapësirë. Po përpiqesh të isha pirati më i mirë. Terrori i deteve? Koha të bëhemi heronj. I praktisur në një asteroid të largët. Koko! Derisa të zej, përzeje vazhdimisht. Koko! Është pak vonë për këtë. Them se morëm fund. Kujdes! Përgatituni për përplasjen e alijes. Mbau fort, pirati robot. Super buroja e Geckos. Jaha! Faleminderit që më mbrojtë nga kurët, shoku i anijes, por mendoj se jemi larg dhe të braktisur. Jo domosdoshmërisht. Punë e paqme, heroi pirat Gecko. Heronjt piratës janë pirat të vërtet. Mbajeni në frigorifer pas përdorimit. Koko! As vetë do ta kisha thënë më mirë. Ai është një pirat i keq dhe jam i sigurt që do të kthehet së shpejti. Shpresoj që të kthehet. Ai është i keq, por është edhe shumë qesharak. Ne do të jemi gati për të. Heronjt me pijame, bërtisni të gjithë ura, sepse gjatë natës i shpëtuam të gjithë. Mjeshtër, Se vallu vonove ka shumë. Ninja i natës u lirua para një ore. po bëja gati mëngjesin. Çfarë? Bufja mbretëresha pirate. Nuk më besohet që Romeo shpiku një pirat robot. Ai zogu prej silikonit do të shkaktoj shumë kaos. Dhe ligës i pirati edhe... Çfarë ka kaq për të qeshur? O, e ke parasysh? Romeo nuk kishte për synim të shpikte piratin. Dhe kur e bëri, u habit edhe vet. Por Romeo do përpiqet që ta marrë mbrapsht. Dhe kjo do të shkaktoj kaos. Dhe ligësi i pirati. Ndoshta do ta shohim sërish Romeon të habitur. Heroj me pijame, ja ku po vin. Drejt natës për t'i shpëtuar të gjithë. Nata në këtë qytet dhe një grup si patrëmbur me heronj është gati të përballet me ligësinë e urryer për të ndaluar ata. Po! Gregu bëhet Gecko! Po! Connori bëhet Djali macor. Amaya bëhet Bufe! Heronjt me pijame! Aty, pirati robot. Dhe fabrika fluturuese e Romeos. Më duket se kemi të lashe. Të lashe për Romeon, tek avioni Bufes. Ky libri me paralla piratësh po më lë pa mend fare. Rrini në pikat e buta. Qepe skepin ti kafshues biskotash, është pralla e mbretëreshës pirate. Fute poshtë skarës në nxehtë. Është zemra ime që do ta ngro. Do të doja të njihja një mbretëresh pirate. Ajo fluturon nga anija në anije. E mbajnë pulvardat dhe... Wow! Të keqen e qelsave papagall. Fiksi mbretëresha pirate në librin tim. Jo, unë jam hero, jo pirate. Nëse dëshiron të jetë shoku yt, ai mund të mos shkaktoj me asnjë të lash. Unë planifikoj të lashet duke bërë një betejë me atë Romeon e poshtër. Nuk ka mundësi. Nuk lejohen betejat e piratëve. Oh, e drejt. Dhe tani Bufja do t'ja tregoj këtë edhe Romeos. Me të vërtet? Oh, po. Do t'ja tregoj. Fluturim të mbarë mbretëresha ime pirate. Shihemi, pirati robot. Çfarë do që ke në plan, Romeo? Ndalo! Shiko kush na erdhi, mbretëresha pirate e qejve. Si the? Haha, u bëre ti të jesh mbretëresh. Piratë roboti të ardhuron? Mund ta mbash. Çfarë po thoje? Oh, nuk ka problem.
Pirati robot, nuk po funksionon. Çfarë po bën? Po ecit e truri i vjetër për të shkuar te anija e vjetër e Romeos. Por ti nuk kërcen dot aq lart. Jam e sigurt se pirati robot kërcen shumë më lart. Ha, sigurisht që po, mbretëresha ime pirate. Aktivizohu tani. Aha! Ai pirati bezdisshëm. Lësho robotët fluturues. Gafore dhe laptop. Ndoshta magneti nuk ishte një ide e mirë. Jemi shumë të rëndë. Më duket se ky pirati do ta braktisë anijen. O jo, shpëtojeni! Topat e Machokut me qime! Në rregull, nuk kam më ide piratësh këtu. Do të shkatroni të gjithë qytetin. Por të qenit piratësh puna ime. Do të hy brenda fshehurasi. O jo, fitesi Romeos! Fantastike mbretëresha ime pirate. Ti me lexon edhe mendjen. Tani duhet ta tërheq këtu. Çfarë mund t'i pëlqej atij poshtërsirës Romeo? Tu ka shumë thesare tunduese për shembull. Mendoj se asnjë nga ato gjëra nuk do t'ja tërheq vëmendjen Romeos. Të duhet diçka si, nuk e di, avioni i bufes? Çfarë? Të keqen e ingranazheve. Ti je një gjeni pirate mbretëresha ime pirate. X tregon vendin. Hej bufe, a je sigurt për këtë? Oh, jam e sigurt. Ky është një çmim që ngjan me çizme pirati. Super muskujt e Gekos! O jo, pirati robot, prit! Ishte ideja e ti të hidhej të thitësi, jo e imja. Ej, ti nuk je avioni i bufes, je thjesht një mbetje e ndryshku që duhet hequr qafe. Pikërisht tani! Çfarë? Ja ku po iki sërish. O jo, po vi unë, pirati robot! Duhet të shpëtojmë edhe qytetin. Super shiritat e Machokut. Po vi, super kapja e harducës. Ti më shpëtove mbretëresha ime pirate. S'ka problem. Do ta tregoj unë cili është problemi. Idetë tua për pirati. Po, sepse duhet të pastrojmë ne pastaj. S'është nevoja shok, do ta marrun këta. Ndoshta i po na ndihmon të pastrojmë? Çfarë? Shikoni penda fluturuese. Wow, ti e ndërtove atë? Po, le të bëjmë një xhiro. Kjo, fluturon? Po. Çfarë mendon mbretëresha ime pirate? Shumë bukur. Dikush tjetër duhet ta shoh këtë. Ç'kemi Romeo? Mjeshtër. Çfarë? Ajo anije është bërë nga mbetjet e mia, ndaj është e imja. Gjuaj rrezet e kapjes. Me do se mund të më kapësh me rreze, apo jo?
ma shumë fuqin. Je I sigurt se motori e përballon këtë? Po, mbretëresha ime pirate. I sigur si... Kujdes, mjeshtër. O jo! Ai do të shkatroj bazën. Ku është bufja? Atje! Kacavida vajtuese! Duhet të shpëtojmë pendën fluturuese! Edhe disa gjëra të tjera gjithashtu. Wow! Po çfarë do? Ky është faji im. Jo, mbretëresha ime pirate, I kam fajet unë. Por unë të nxita të bëja gjithë ato gjëra. Ndërkohë që duhet të kisha treguar si të jesh një hero. Bën mirë t'ja tregosh shpejt. Një përplasje aksidentale mund ta nxjerrë rrezën e kapjes jashtë kontrolli. Atëherë ndoshta përplasja e qëllimshme mund t'i ndaloj të dyja ato. Po çfarë mund të përdorësh për një gjuajtje të tillë? Një puting të madh të zerë. Ndoshta të gjithë në bordën e pendës fluturuese. Le të shkojmë. Si do t'i afrohemi atij? Me kujdes. Ai po rrotullohet. Ai e gati? Oha për ëmbëlsirë. E po nuk ka gjuajtës më të mirë se unë në 7 detet. Dhe nuk ka fluturuese më të mirë se mbretëresha jote. Prit dhe pak. Tani! Më në fund, po më zinte deti. Në keqen e kuvertës, ti je mbretëresh pirate më e mirë nga sa mendova unë. Faleminderit dhe nga tani e tutje, ti do jesh pirat I mirë dhe jo një I keq. Si të thuash ti, madhëria juaj mbretërore pirate. Heroj me pijame, bërtisni ura! Sepse gjatë natës I shpëtuam të gjithë. Ke good me moll. Koko. Oh!